Ku? Sa më ka marrë malli me pa atë Big Brother, më të se kum pa. Po qërë Big Brother, po mua as futbol s'më letë me këqyrë, po ec grahi ti mbledhin Jo që në mi gra po, se po më duket edhe lejen e ke, lejen e kolicës ko me marrë. Ki me marrë, vëlla, ki me mësu, edhe natën kër t'lajsh, More, ande ki me po. A je të ditë ti ku je ardhë? A je të ditë që je ardhë me prish familja? Unë ju martu me burr Me tem. qarë buri, more? Me Me burr tem. burin tem i martu. Jo la me burr tem. Më kjo buri jam. Jo la jeme. O, ko t'ka ro, ty, digap e nëzës të bëth, e? O, zemrën ma ka knoq, më ka duk si gjestit aj që ja kam shu, dinge Me ka qa si kjo ti kështu? ka për tuke. Se ja, more? Ku po qysh do të me hi mrena atë? Qashtu mirë. E qil derën, Po e ku merr di? ujin, e mshil, që. U qyqe, po s'po desha more këto. O, cuc, a di më unë, cuc. O po, nuk po di more këto. Cuc, Zatë ka nëse pi pantullat moj me dorë, trek, Kret qështu. po peksha, krejt teshat i buna katastrofë. Hajt se i lon teshat. U, Qa kjo i qyqe? Mëri? Pa hine me vjella me mu dhio i qyqe. Por zotin, a nuk e që e shpia jotja. Po shë zotin ju, e lavit. Qysh bre vllavit? Tash më ke pru këto. A peta e shpia u kur ma e mirë Aja, ma e rregullume. Po ku ma e mirë, po është e uja, nuk është e jemja. E pse tash ti më pru në këto në këtë farë katastrofë kë ka Kjo shpia jonë, që të kemi jetu Po ti. s'du more me jetu, unë du me shku në shehër me jetu. Qysh më ke thonë në që atje në katon, unë nuk muj me jetu se s'kam jetë këto. Nuk di që gjanat e katonit. A më dhe pak sa? A po hinë mrena, edhe më stani zonin, dhe këtu më gjimë, hec. Po ju nuk muj Ej, me jetu hec. këto. Hec, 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 hec. Edhe më se pa qenë. Po si qenë. Hajde. Ku çfarë vene? Po çka kjo këto kështu? Farë shpije, çka kjo kështu? Që të kemi jetu ti. Jo inshallah. Kjo, lul, hajde përpjetë, hec, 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 drejt. Që kjo shpia jote, që kjo është taborë jote, mo, që kjo është bash shpia jote e vërtet. Ku, po që të me jetu na? Kemi jetu edhe mu kënaq bile. Po që janë ato pluma, çka janë ato surra, çka janë ato atje nalta, me qëta me jetu na? Jo, atje natë s'vje me hypti, më stanin. Ku, për mu ku jo mordë, e qa kom lanën në shpitem të vlaznjemi. Ama dhe pak sok. Jo, në më ta dhanë ty po, ku për mu ku më ke pruse. O, Hajde me të qyqe. mshudha. Hec, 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 Ku me qërë tash hi, i kop jo, këtu. në nuk muj me hi në këtë shpi. Shka s'mën me hi? Jo, nuk muj me hi në këtë shpi. Të Krejt ki- këqyre qysh u bo, as o bërë të hidës, le o borën, po këqyre more kur s'ke investu qa ke boti me gjithë ato banesa që ke pas. E kape shin kësaj tash te edhe na qet ka një kafe ti edhe më stani zoni me bo zhurë mo. Jo, ku për mu jo, vëllaj, nuk hi mo në këtë shpi kur. Zot mëse be qu qop, ku më ke marrë? Kush me qu? Ti. Që tash i kop që ke ki grabujin ato edhe hin e fshin këta borën në rejë, se më ti s'kom jetu këtu e s'po del ren. S'po del derere, më ardhë te për Prishtinë më ke marrë këto, të më thonën kam këto, kam këto dhe që çfarë shtëpie ma prune ku, qa kum lanën e qa kum, ku jo marrë. Pse more ma bone këtë sen? Edhe lej që ta se u ka qati, hajde. Mirë dita, Mirë dita. Qysh jeni? A jeni mirë? Si je, a je mirë? Kush nuk jo? Kjo është një shoqe jam ja. Qysh Si ke doje se përzine pak. Që ke dojës? Po, si çik doje se kam. Kanë për renti. Të ngojtën ditën mas helaqeve poshtë në altë, po më thu që ke dojës, a? Kush je moj ti? Unë jam gruaja e... Qysh moj gruaja ti? Po. Unë jam gruaja ti. Ja, dhe unë jam gruaja tina. Mori, unë jam gruaja ti plus kam fëmijë me to. A janë mua prish pi mu familjen, a çka? O qyqe, edhe më ke rrejt për banesa, edhe për shpe, tash më duli edhe gruaja me fëmijë. A ne dhe se s'o bonomi? Qysh Nuk s'o i as e bonome? para as e funit. Qysh more kështu më ma pru më na prish familjen ti, na për veti s'po kena qysh duhet e po ma bjen grun tjetër. More, a je tu ditë ti ku je ardhë? A je tu ditë që je ardhë me prish Unë familjen? ju martu me burr Me tem. qarë buri, more? Me burr Me tem. burin tem i martu. Jo la me burr tem. Më kjo buri jam. Jo la jeme. Oj ti, oj qik, Fal. si je tu ditë? Jo Kjo nuk. buri jam ka fëmi me mu. Qysh more Mos qa ke ofshoj bo? ti hiq. Ti, ti çika mirë, kjo burri jem. A din që orë ma prish familjen, unë e kom burrë, edhe kom fmi me to. E ti orë ma prish mu familjen, gruja tia? Jo vëllojnë, ka je ardhë, veç shkelmat e të poshte. A një me burrë tem? Jo me burrë tonin po vetë, se që ky burrë ka me nejtë qëto. Po shkon? Je le të shkon në shpi vetë, qysh ku po shkon? Unë e kum pru. E çka që i ki pru ti, e mu ku po m'len? Ti që tu kë ki venin. Edhe kjo, a? Po, e ki Valla fëmijë. hile, dy gra. Vetëm ke thonë, marrë të bashka dush i kam fëmijën e me, s'u më intereson. Am ke thonë? Po, veç neve na ki lon keq, se të na kishe bo këtë sanet merë Kreti gru. ki, me hangër me shko me pi ki, gjithë të të natë mira të ki, shka bëda ma shumë. Shko me gjithë të, dy gra, Jo, s'po shkon shkmisha hiç. pa la. Le çikën me se... me se- Shikën qysh i ki pru, veç e kthen. Thiu atje, mos t'ja jepi shkelmat e Po fundit ne jep atje. shkelma. Që që sojna? Me gjithë ty. Une, Qysh- une heca. Ku Pasi po do kë ka bo deri qëtë puna, une po heci po shkoj në shtëpi teme. Ti e shpitone me shkua? Po, po, në shpit vet, hajde, Mos tani, ec, hey, ec, hey, hey. çka e? Mos më bazhurëm, hin mrena ato. Ec më re, qo, ku e ki marrë? Mos më bazhurëm me të një këshia thash. O ka me një, jo kej këshia, na si hat kanë me një se ja ka me rre këto me gjithë ty. Ka në rreti. Ja ki me kthy që atje ku e ki marrë. Që qita, që qita, Unë e qita, kom që marrë për veti këtu. E mu ku po m'len? A dyja për na mona? Dy pro. Allah Ju e ile. dini që familjarë është ne kem ka dy gra. Shi, shi, pse Edhe si më more të ri? Më ti kom kazu që kam e marrë jo. Të kom thonë mëre mere, mere, këtu mos ma bërë, mere shko, bë, çka dush. Këtu s'du asnjë më ma pru. E, mos E qashtu kur të kam unë jashtë, jashtë, Unë hajde, po çka shkoj. cec, Bazhurëm, hin çka mrena. e? Hini dhe mrena që ti ka dhe diçka. Shpejt mrena! Ku, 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 Shpejt mrena! au, ku, au, Shu i zonë me stani. Apo me stani zonë. Dhe ec, ju sheh kush këtu, këtu më përlo. Ishin herë telefon. Qysh je moj, a je mirë, Mirë. a je rahat, Po, shtash, mirë, a po mirë. lodhesh? Ama jo, ama jo, ta shti mrena, e t'ja u qes ka i kafe, qore e ti? Që është po, Tamal. që është po se dajak ja dalë për gjenetit. Hajde moj nuk se merr ma durën, e ta kallzoj venin e krejt, hajde hungjmi që të të Prit, kallzoj. shko merre një bllok që ati, hec. A di shko bllok? Çaj kuqi. Po, ku është, që dhe Çaj kuqi që atë merre veç ti prej duhet. Hajde le bllokin, le bllokin. Hajde se po presh, hajde ulu këtu. E ka hi ti moj? E Prishtinës. Apo në najsen? Po, Çka ashtu? mjeke. She, ani na paska, na paske pështu, Nikësijat pa pare. kemi. nikësia pa pare, më na këqyre. Po, valla, tani mos Mirë tani. bo. Veç ja de që tash para se me marr nikësia aty atë. Çuni që ku i keni grabujin ato, ti pak më e vjetër ja ka të zënë kësaj darene, e me fshin që ta bërë se me orë që shtu kush atë vinë me bo për hajt tash që jam martu atë. Jo po, po. E fshini pak këto, e në rest një se i kanë prish durë, saj veç me ilaçe të dhonë kësia pak a bedin. E Tash ngre grabujën ka forcë kjo. Tash i prishën pak çiknjena, po s'kam çaj bëj. Ja, ti e den, e mësan Pa, pak më e vjetër. Pa, pa, i kallzoj tash unë e krejt. Me fshije, me boje, në shpije. Po, Ka po, po, mundsu. po, ka më më prish durt. E vallahin, i lyn me najsen, i mbron ka pak, se s'ki qa bën tash, duhesh më mësu, me o bëre. Veç na me kusia lome, a din ti këto? Qysh, me kusia, qa është aja? Te kroni do të me shku me moruj se s'po na i ngrej diçka e kem me ra me të lirë dhe i ta nrejqi. I mushim kusijat e mëdhaja, i qesim Hajtë se i shkaret. mësën, e nxejnë me ato moshën, Po. A Edhe di mëson. që të nxenë rrymat, myt rryma është. mësohesh, mësohesh. Mësohesh, mësohesh, ja, s'm ka myt mu dhe i tash, myt as ty, jo. Hiq më stani, se kejt kemi mësue. Kejt i Është, kallzoj. Jepja, jepja kësaj, jepja kësaj ne ta mësën pak, merre mësohet. Se veç keshtu i kallzu qysh me mledh, ha. Kape, kape, ha, kape, kape. kape, provoje pak, Hajde, kape. hajde. Ngre, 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 fshina borën kejt me Po, bon. bre, po, po, ku, po nësë jam mësu kështu. Mësohesh, mësohesh krejt. Krejt, krejt, po, pse s'kemi stun ti në shpi, ku i ke lanë po gjithë ato pare që i ke pas? E, pore që i kum pos mi ke hongër ti, Pse unë? në për diskoteka të qu. Atë kujtohet që ma derë Red Bullin, dy goje pishe, 10 euro ja pagujsha një Red Bull. Ma derë ke. Shka veç se kësha bo atohën. E hyp ke taksit në tretë natës, për që thirr ke taksin me poret mia. Pse? Du m'ja dhonë se keni krok rreth rreth Prishtinës. Shkoj ke porosit ke rezervaj ke vene 150 euro veç të volinin me rezervu në diskotekë. Me poret mia. Këtë të shtëpia të mia janë ko. Ja kum shit vllaznive duplo ma lirë, veç me të investu në ty. Tesha te i pasha zotin një herë, nuk i veshke. Ku dishin trejat, Një herë i veshke i gjujke, se mi shtin maqinë, mi la the ke, i ka hup ngjyra, nuk i veshit për dërtha mo. Ku janë ma shtrajt aty gdesha teshat, atë kujtohet? Po e di. Cigare mbi dy herë ngrehke, tak e gjujke. Edhe, a, a di se që ki më martu me mu, po? Po. E. Po ne kum ditë ndryshe. Kjo është me maqinone, ku i merr, ku i me kisha marrë atë parën? Ndeti, djali Behgjet Pacollit nuk jam. Nuk ju dhim shënej paret e mia, sikur e blejke një sen që aty e gjujke me herë. Po dhe po, këso ja pas ke boje. Këtë kushtet. Jo dhe ty valla ma ke qinonën dhe të ko marrë bëllë. Hajde këtu, hajde këtu, hajde. Ku janë ata tjertë? Ku janë ata tjertë? Se milionat me post nuk dilshin. Parfimat ma shtrajt, mi si që të keni herë e gjujke, e tash të kallzoj ku flan këtu. Në krevet tonin mos e le me flajt. Jo, vëlla, në krevet temin se lo se ma kam ble vllaznija mu. Si alë qoj venin tem kërkujna, po vjen shumë keq. E unë ku me flajt tash? e? Edhe ty ta blejnë vllaznija. Mirë. Ej, a, sa pula i ki? A i kënë gje? Vetë një pulë me knos. E një pulë e kënos e ki. Ere dy dy sa dy se si ka dy Zogina? dy janë su. Janë cu zëgjeta? E kom po dy në kuri. Ka ban ti gjithë ditën helaqe? A të këmë thonë me këqyrë zëj? Po të ngajt mas mive të bo punë shpe, tu asi se kom këshyrë. A, që ka cuh në i zog, për i me ngosh ka pa të thamë. Me së më pretë në shpi. A ka cuh zogja? Po po dy kanë su. Dy zëj kanë cuh. Po e kom po në kuri si s'kanë su me gjithë. Hajt, shka, shkoni, shkoni atje që tash që ka zëj kësajna, hec. Hec. Shka ban gjithë ditën ti si këqyrë pulet? Po qyrë, po po këqyrë edhe pula, po po duna edhe shpin me këqyrë, fmite. E tani Po, theshe pse po atë- martuesh. A për sheshit ka vy edhe një. Ju së më ka vy te gjëlla, ish me e ki pru për hajr na koftë, tash qa me bo. Ka shkaj tash aj. Mos më na bjen tjetrën. Ja, pe se s'na bjen, boll të ka pru ty, a një shëqër që të ka pru. Po ka ti pini më risura me, me të. Valla se di. Unë tha, kam këto, kam këto, Po, këto, po. këto, lakmova te Po. aj edhe pak dashnia veç, që më bjen që të shpi që to edhe në për katune, unë se kum bo men, kurgjë, kurgjë veç, edhe ti grue tina me dy, tre fmi, Oj, Se ku menue. qyqe. Pa e din që asë rrymë s'kena. qa po thu bre? Ju ujin me e nxena kështu në kusifa, me ato e lami, se as ujë s'ka, as rrymë s'ka. As nuk di, oj s'di as ku ki me flejt, moj s'ki as krevet. Jo bre, po, krejt, krejt, oj bi, po, telefon, a ki telefon ti thiri vllazin e mi, Po ti çfarë kallzoj, ti ka- telefoni, mëre, s'kom pa telefon me sy se majnë men. Kur, ma ka ma, hy, hy, bile mi ka rre vllaznite, krejt e mi ka, a di që sa si më kanë të mit? Shyqyr që erdhe ti, bile me kajna hallin njëna tjetrës, po, po më dhimesh se ka ti pini së ramet me të se. E tash unë ku flej sonte? E, ku flen, s'di ku ta bën ai venin. S'ki as krevet, as kur gjo për të thëmë, si si qyqja mi, s'po di as vet. As uj, as rrymë, as kur gjo, që qështu kena mu baravat të fshi të bo, Të bo edhe kur gjë heq. edhe kur gjë heq. Krejt, krejt veç që të shpi, pse se ndreqe? E, E ke kam shtëpi të madhe, kam 4-5 banesa, a o din se çka çke kur, ku e merke, nuk e di. e, i ka shit krejt, krejt që ta, për she, s'ka as krevet, as kur gjo, as hiq, i ka shit krejt me dal me ty, me të bo budall, me të marrë mazetit. Ku më zvezdi që ajo tha me dhe të shtëpisë tani. Jo, s'ki që ajo thu, këtë shpis haru që kemi pa najherë. Ku me dit naj bajrama, naj vitria. Se mash. Haru. Ja, a hina mrena ma se s'është ke këto? Po edhe mrena me hi duhet me fshi e me dlire me bo e tëna të kena mi bo. Edhe që s'ka sen, krej duhet me fshi me bo. Hajde, hec po hi mrena. Dli qëto, qëto. E po hi. Hec, që qëto. E kena fshi, më ka thonë me fshi, e kom fshi krejt. Po që kjo jam, jam, nuk ta lëshoj. Ja, unë ku ku me flejt? Ty ta bën dikon nalta se di, veç që kjo edhe, kjo e mësafire, po unë du me pru krevetin tem që tu, edhe këtu me bon këton, këto s'ja lëshoj, për, as ty s'ta lëshoj, po, po më vjen keq, s'kam çfarë bëj. A me Po, fshi, e fshiva krejt, e kom bo qysh ka thonë, Ty të merr çon nalt, nashta ta kallzoj në një vend ku flen, se s'ti as Ku ku po e mu çfarë dhome gjumit e kum lanë në shpe e ku kë ardhën e këto. S'pas nas ku me flejt. Ski, si veç inshallah ta bën ai vend. Hajde. Hec që të përpara e merr një fshini ka pak, se atje s'ko vend të vëlla, që të dikon të të ta posullë. Ah, ku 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 që të a? Hajde, hajde, ku, ku, e kape fshinën, E kape fshinën dreqe, kjo hati edhe ma keq që ka pas për ardhë, a s'është? Po Ku qysh jo? po e mu, po qysh more këtu, a jetohet more këtu nëpër këto E dhoma. kape fshinën dreqe, kjo shpia e re është. Qëre tha që të marri ma ma hjek, që? Që të marri ma ma hjek, s'ka kur gjonë, që? Po kjo së na hyjë fati natë me fshin, edhe mo jeton për marak, i fshin për vetë, i fshin se s'kam vaktu. Hiq ma këtë marri mo. A guxoj? Ka ke marrë se s'thanë kjo hiq a guxoj. Hajde se mësohesh me këto fillime. Ku ku kap në tesha? Ec, ec. Hajde, hajde, hajde që kjo është. Po ma merr mendja që që të ma mirë, a gru? Qëto, qëto. Që kjo pak me mirë, se për një dhomër me to që të më një. Veç që kena banu më ti pak e morë me fshina. Po jortoke, a bërë më ma lanë dhomën ja 2-3 ditë deri sa të ma blejnë vllaznia dhomën e gjumit? Jo, vallahi, dhomën tem, krevetin tem, s'ja çoj kërkujna. Edhe unë e kom flajt që në qëtu, në federa, me heshin në për trok, cik, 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 s'kisha qa me bo. Hajde more flaj se çka pi gjonë me thonë kësaj. Qëre farë fasade e re është, që të ka pi pak, s'da me thonë kur gjonë? E në gjiros vetë, e në rejqa, i tita se ka pos këtë vetë. Po pra, qa po donë që e perdë ti ki? Perdë e ki të reja. Veç e fshin e pastron, asi ta bin vllaznia krevetin e Ku është që... e së gjeri? Që ty, që ty në të tavoni. Që së gjeri e zbrit në tavonit edhe që të flajnë. S'da me thonë kur gjonë, po me zbjerë për këtë. S'kam çka të bëj. Po bre, po, po. Po e të ki tim, ke harxhu, ke qitë në zero, që s'ka kom shit për ty. Të nga mas teje, të ti plotësu kushtet. Po du kerr, kerr, po, po du me çu make-up, make-up, teshat ma shtrajt aty atë blej. Po dhe po, Në jo. për diskoteka, klubet, natës për natën ke çu. Kur pa 500 euro natës ku pështu? Ku mi marrë gjithë të pare? E, po tash. Me pas investu që të pare që të, sot kishe flajt ti as Albin Kurti se ka pas ma mirë. Po ju femrat po të reheni, e kum gjetë frajerin, këqyrin me janë nxjerr shpirtin. Vlla se di veç ku ku për mu çfarë jete kum lanën edhe ku këkna ardhën. Hajtë se edhe ju qikat po lypni kushtet e burri, a nek, nek, e pdet, për ta raheni bëthën poshtë e nash. Li Allah i duni me menu pak për magat. Po, e di ke që ku me qu jetë me mu këshër ke shpirtin me ma nxjerr. Lyp ke kushtet ku janë sanet ma shtrajta mi bli. A te baba bukën me vue ka hunë. Çka të puna baba, sigurim. 350 euro rrugën. Te unë lyp ke kushtet argjë. Që do të më bo femra. Se këqyni, e dini që keni martu me qatë mashkull, këqyni shpirtin me nxjerr. E du këto, e du këto, e du këto, kam i bo. A bëthën kërkon. Kape fshi, hajde, kape, kape, kape. Kape palu e fshi, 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 fshi. Het. Fshi, mari mama, qashtë, hiqi krejt atë. O Bani krejt, si për veti. krejt po më bëj kanë krejt plohën mu Hajde, flokëve. kur të vi, do me të po. Krejt ptyre së më ranë mari mangt. Kapi fshi, kur të vi këtë, pash do me postuar. Sonte kam ranin me flajt me ty një një ditë, na shta ti s'fillohesh. Jo, tash e ki pru me rend Po dush me marr bo. frek, Me rend dush me bo. e, ka të pastroj. Ti, ka të zëja seret në pota. Ka... Po s'ka pak, me. Fshi, fshi, qashtë. Unë jam nxjerr për WC, ku me shku në WC? Hajde qenë, hec. A të vynë uje? Po, a s'ka ujë atja? Jo, qartë, a, a kime bo të madhën atë vëgne? Madhën. Hec, se uje. Qarë uje? Hec. Që a pishe që ato tullat e kuqe? Që atje ka s'larg shpia? Që atje? Qy që më s'ka, që tash dolin qetë? Jas më së tët, kime mësu, kime jetu me ta mo. Më stanim për atë punë. Që tu e ki, që tu i kryn, që ujin, More qa kjo kështu? WC-ja mëre, Ku, ku, po qysh do të me hi mrena aty? qashtu mirë. E qil derën, Po e ku merr di? ujin, e mshil, që. S'po, ah, ka dhe. Që. Hap, merre Ku, ujin. ku, për mu, ku me hi këto? Qa aty, qa aty. Jo. Hajde O, unë e tu- pres që të jo, mos të valla, unë s'guxoj me hi këto. Hin, hin. A ki me kry more? Po, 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 ku, ku për mu, S'kena po bin tjetër. poshtë krejt. Nuk vjen se mësohesh, hajt. Unë e të pres që të te dera. Hiq më stani. Po qysh më ulë more, më qysh me bu këto na? Qashtu mirë more, cuc, s'on gjo? U qysh, po s'po desha more këto. O, cuc, a di më unë, cuc? O po, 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 nuk po di more këto. Cuc, ka pi pantullat moj me dorë, trek, Krejt po peksha, krejt teshat i buna katastrofë. Hajt se i lon teshat. Qa kjo i qyqe? Mëre? Pa hine me vjella me mu dhio i qyqe. Nal ta mojti, nal, shliro, shliro. Pas kemi dek ti krejt. Oj, qyqe, po ti a hine mu dhia me vjell. Ku, vell, vell, je Vell, qita vell, zore qëroj. mos kni, vëlla, mo kur ja, po që po shkoj, jo me po shkoj te vllazni jem, po ike, ma Po se që së, vllazni jo. ma se s'është ai këtu, unë e vesh pe marr çantën, jaknën edhe po shkoj Oj, shpe. qyqe, apo dën me të myta, me dy dur të veta zhak të ngre Po krejt. te këqyre ku më ka pru, Po t'ka te këqyre pru? një herë vetë se na, unë s'kum po një tem kështu. O je ardhë të, u kryaj ma bet. Mos shkon menja. Po qysh më jetu, unë se dija çka është WC-ja, mu kanë mush erë t'hunë katastrofë. Hajt se mësohesh motra jeme, ytu i të bon unë s'nin mos en kërqa. Halem ka met era. Hajt, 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 se, E sina i bojna punt. Hajde qa po prit një mo. Hajde, hajde, hajde. Ani se edhe vakt tash e... Nga. Shjeti dhe u ndreqe se të pak e tani unë e sonte po shkoj po flajti kjo se orë freke sene, s'ka kuptim. Ti je pak më e mëshme, ti e më e zoja shtëpisë sene. Edhe na i ban bukën. E sonte po shkoj po flajti kjo, nesër kam ranë vitet. Ani, ani burri jam, hajde po të shti dhondër sonte, ja pa shajrin, e u gëzufshi, e Faleminderit. inshallah ju shkon mare, mire, omële. Në era të rritë që po na kupton, Po, faleminderit. po, hajde, po të shti dhondër, hajde burri jam. Shumë pak. E, burri jam, hajde, hajde, ja pa shajrin. E, ku ki po, gru që shtin burrin dhondër. Veç une, hajde, ja pa shajrin burri jam. Hajde, faleminderit. Hajde. E, qajo gru që e do burrin, si une, me zemër, e shtin dhondër me dorë të vetë. O zot, o zot, çfarë jete kum lanë e ku jom ardhë. Pse di pse. Pa kurgjë heq. Pa shpije, pa telefon. Psh. Veç jetë kjo s'është. Në katon. Oj, kuller, qa e ulë mëri aty? Dhe një murë me pushu qëto. Shumë mëri më së që se vjen ai me të pa, ku, ku po qua, na tha me, me kry, me fshi oborrin e, me Une, sharri qëtaje. une jam lodhë, jam ulë qëto. Qu, qu, qartë ulni, hec, hec të mësoj me sharri. Edhe, qu Po se ku na di tha une një me krosit sharri? qëto, të mësoj unë e qu. Me krosit qëto e me fshi oborrin kejt, hajde. I që syzat mori, ku kani me ti pa syzat? Në vend ti merë, kur syza me syz ki me pa? Ku, ku, ku. Që? Me dy dur, me dy dur, oj ti qi. O, ku, ku gishtat. Që që O, gishtat? dur të ketë sakatova, une. O, kimi sakatu e me thira ata, thej kimi haru që i ki pos na i herë. Aj, me deta. O, ku, ku. Që që kuku. Ec mëri po qarë kuku, sharit. Se du mi me sharit pa ordaj me hek që to. E, mori hana hingje. Ma të kallëzu diçka. Një djali i mizës këtina ma ka pas pru një telefon. Po? E kum shym, e kum lanë të vllavi këtina që na kanë herën e parë shpe që më rajti je, jem, je, që më deri sa më pruni që të. O, shuj se ma kurvan se aj s'ka. Edhe mu që ashtu ma ka bo. I qutina, ku ku ani me bo me ditë kjo. O, ku ku edhe ty edhe ata ju mytë krejt. Më svet për mu, e qa me bone tash pa telefon? Pa telefon ata që s'ki me pa me sy. Që 10 vjetë s'kam telefon. Unë jam, jam mësuar me do nëpër muzika, nëpër diskoteka. Hajde me kallëzom Ani që shka lejshit. O, vallahi mirë, ball, po ne nuk e di ku i ka marrë kjo gjithë këto të veshje kaq mirë, kaq bukur që do ke. O, po ku mos mi marrë se ky mu vesh veshët mirë normal, ka qef, se nga mas helaqev, i pari o mu vesh mirë, me ngajt mas helaqev, unë e vlaj, e pegllati, e ndreqi, ky del nga mas helaqev për veshja, kush s'ja kalon? Ku ku Mu për vesh mu, po cokë. më duket edhe mu më ka pas ka të athu si kur ty. Po, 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 edhe ty ta ka bo si mu, e qashtu ma ka bo mu në fillim, po kom haru qysh o me dal, a qysh janë ato diskoteka, a qysh, kom haru, oj, më trajeme, S'e moj men, kur jam dala, kur jam shku dikon. Pasha zotin unë kështu këtë jetë s'e due, unë s'di çka bëj, jam mësu me dalë edhe më ka rahoj për një kafe, me dalë me pi që tasht, nuk ki ideja. A, kom haru qysh është kafja e jashtë. Edhe këtu a pi a s'pi najherë. Ko, ko Ja, për ne. për hunë që ma kanë nxjerrë. Ja, se ku menu këtë jetën e. E, se ki menu, po në qitë jetë ki me jetë. Veç ishalla me i hanevinxhe, neve dy javë në rrejti, po ishalla dhe tretën se bjen. Ishalla se bjen, ishalla s'ja ka pi surra met edhe ati me pru edhe naj një se pasha zotin natën që na e mës. Une, bara me Boll ty. ty që të pruni edhe një më na pru ku ku për neve. S'kem ku, S'ki ku Unë me s'po kam flejt, ku me flejt e edhe tretën me pru. Të këqyre çfarë shtëpia as ka investu në të, as sen, veç tu ngo që kështu. Po, nështë veç edhe të une nuk ka ngo bre kështu. Je vëllai ka ngo basti e si mas një, qysh ka bo mu budall, ka bo edhe. Ja, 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 se ku me nuk këtë jetën e pasha, të madhe në zot ki që menu tjetë. se ki menu. Ani në katën. Ma më thonë dikush me martu në katën. Po ku ku, unë për vete isha tranu, kur burrë s'kisha po me sy në katën se isha ardhë. Po që e kum pru një zote me des bjeshkave. O, motra jam po edhe mu pe shehë im ka pru qëto. E jam bo ma katunor se katun. Çka me bo? Duhet E më ti a e përshtat. ke postoj të mirë. Po, e kom Ndaj. pas thoj të mire, që shtë si ti jam kone mire, veshte ndreshte me tënat. Që? Qyre, qyre, unë sa të mirë i kam. Po i ki, kimi haru që i ki pas shta këqyre, këqyre edhe na i ditë se mos kimi pas. Po, ku për me? Vëllai se di veç unë e kum pas jetën me ta knaq, a shkojshëm nëpër diskoteka, ku thejsham çaj ke? Jo, po, ty të qëjke, u mu dhomi më ka shpërthy që sot di që marova, se më ka qu as dhejtë e mjeke me ma këqyra, as kurgjo, as me ma nxjerra. Qa po thu bre? Jo, po, o, Ku qa për ki mu? me A hiq. janë larg këto sene këto, a s'dëm ke më na qua, çka puna tina? S'ka mëri kurgjo ngat. Kejt janë larg, po s'qën. Jo, ai kjo më the ke kam edhe shitoren afër në qëto. Po, po, i ka krejt, i ka, po kur s'kimi pa me sy. Unë qyq. Jo, unë e lash, jam o preshëndurt. Mori het se po vjen e na ngrit dy javë zhak. Vallon s'kam qa me bo që ta është e pe marrë qontën edhe fill e shpitem po shkoj. Je në shpitalës më shkën, se me ba me të zatit, o të shpia djanë. Me ty e me vlazni me këtë lëmë ju bën. Po hec mori kape, kape. Po more, Se mu kanë mësohesh. mu kanë vra dur, qërë me dur, që mu E, ka po bo qysh ushla Mu kanë ushla. bo mu, as i nimo, janë pi. A po na sen të ftoftë në friz. Po qarë frizi, mori s'kena friz? As i zhëder, as friz, as kur gjo s'ka rrym. Ku? Ku, ku. Po, a ka shitore nga dikon që të? O, qysh më ka ranë, hoj, për një sak. A e di që pe viti tri s'ka pi. Qo shkojna? Kush guxon mëri me bo më na zonë. O, zhag na ngrina me Qu, dyja. qu, qu shkojna e marrëm ka një sak edhe vina shpejt. Po s'kina as pare, as qysh, Hajt, as që hajt, di se- ku a dugoja. Oj, kam unë një 5 herë që më kanë me tina në gjep që të, po shkojna po blina sak e me hongër diçka e. Të s'kish as me hongër, as me pi as sen. Ty be edhe që më ka ra boll në hoj, po s'guxoj, se pasha, zoti na pyet. Qu, qu, se s'na my, qu. O, kur erdh me su ka parzit. Jart, më sheshin që rap, po kush guxoj ke me fula naj sen? Më kish myt, qaty më kish myt? Ku, ku, qu, qu. Qu se i kam një 5 herë që të në gjep tina, O, e po shkojmë shitore për bim diçka me pi. a e din që i kom marrë që ata i kom kullu, kejt me këqyra ka një pikë, bile më mërangoj se u kalla për sak. Që, që kish, s'kish se i kish i pi krejt. Qu, qu, shkojmë shitore na. O, na myt me bo më O na jo, zonë. bre, se s'ka ka larg na shte, a larg këto, a ku? Po se di, e di që një dugoj, po nuk di, dugoj atia, e kujna ty bendisha, po s'di ku a. A si e kanë asnjëra? Po, mëre, Me Po zve. Qu, qu shkojna? po shkojmë. Me shpërngu shpinën mirë, Jo. dije se me bo, A më na më zonë. dore, shkojna Me që bashkë. kolla për sok e tybe, del ku del. Hajde. Oh, O, ku, oh, ku, ku. o, po më i me shty derën vëllai se llam jam. Oh, ha, O, ku, ku, o, oh, qu, a thësha, a thësha, oh, shtrëngu shpinën se ki me hongër edhe ti dhe une. o, Oh, ku t'ka ro ty, digap e nëzës të bëth, e? po, po, O, zemrën ma ka knoq, më ka duk si gjestit aj që ja kam shu, dinge ka sill, ti ka për tuke. o, shuj se llam më ka bo, po me çka tra ty? Me dur, po me qapat më mroe. Mu sikur kur të vjen me stopc. E, thësha, O, ku shpina, thësha, bre. po zve, po nosht. Mas je piva Coca-Cola në loga që të shpirt, nosht. O, ku, ku shpina, o, Oh. koma, bre. Oh, bre. Vlla, vlla, edhe që ke durë, po më dhem diçka shumë, po shuk që s'pe bëjt gole, më më lidh. E, ty të ka rre ma fort, se ma e re, tash taze, u tut mos pik. O, ku, ku, kom, s'po mojnë. Oh, Ec, ec. oh, ku, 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 ku. Oh, në zvet për neve, që na ka gjetë me këto. O, zot i madh, ku, ku që na ka gjetë, po kush i kallëzoja, ku qëlloja e shiture. Po ku mos me qillu more, pa e din që në katun kërkush nuk del nëpër gratë nuk dalin me shëtita me shku në zadrug. Po së në ti, se kush ka pas, hallki i kanë kallëzu edhe na ka pri që aty. Oh, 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 a po dhem shpina? O, ku s'po më dhem, mëri, ku s'po më dhem, se ku s'më kam Qysh me bo sabane deri nesra, qështu? Qashtu mirë. Oh, ku, ku, ku. E, tash kena me fshi oborrin. Kejt. Qysh me fshi oborrin kështu? Kejt të llapë më jëmë bo. O, apo do mu bo dhe ma llom. O, ku, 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 ku. Ma ka thonë me fshi, kejt me pas llais, me bu caka. Në, në, nuk maj. Mën, mën, Oh, me gjithë mue. oh, Kështu shpi- të gjimu, Oh, shpina, oh, no. e tu hec, O, e tu mjera në fshije. për veti, çfarë jetë e kum lone ku jam marrë. E hongra dhe supcin. E hangre pra. Krejt O, du me me shpina. pas llais se hajna dajak, që as trupi mos ka më na punue. Jo, po veç qështu kaq. a? Mu mrena jave kum kom unë qu në emergjencë. Kuzhinë e breju ploka. Qysh më re kush jena? Jam nana jote. Kuzhinë e bre... Se e hinë në breju ploka. O nana jote jo më i zemër, as po m'njeha? Si se kjemnë? Ta osha shpi. Edhe djali se shka të O, së të më njoft djali, për ku më më njoft me këta zavoja? Po i piqat pas ka buti. Po qyqe më ka bo, po që më Pa më ka shto? bo mu që ashtu si kur ty? Ku, ku djali po më vetë qysh e ki emni, ku, ku që më ka gjetë? O, Allah s'po më një djali e. Një se që që bo. Oj, qyqe. Ku, ku? Sa më ka marrë malli me pa atë Big Brother, më të se kum pa. Po qarë Big Brother, po mua as futbol s'më letë me këqyrë, po ec grahi, ti më lidhin Jo që në ta mi gra po, se po më duket edhe lejen e ke, lejen e kolicës ka me marrë. Ki me marrë, vëlla, ki me mësu, edhe natën kër t'lajsh, andër ki me po. Ku po më? Hajde, hec. Ku ka më ta qitën? Që Ta shto? mbledhim qëta bërllëge e mushim që aty. Oh, ku ku shpina? Oh, Oh, Vëlla, me shpina, me me qitë. Qysh me bo sabane? Qashtu mirë? Që qysh e pe bëjo ne? Po qysh A na unë jam po, mësu? more, a qysh na po, a? Kush i kallëzoi atina ashtu me na po në shitore? Po që kush i kallëzoi, po a thash mëri kush nuk del këtu në shitore? Pe grave? Me zvet për neve. Unë e ti dullëm edhe hangrëm me një herë. O, ku, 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 ku shpina, qysh me po qitë? Of, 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 of. O, qysh me janis me hek të gru. O, nuk e mësu. Unë e mësu me dalë, që gjithë këtë trëp, gjithë këtë bukuri, në për muzika, në për diskoteka jam mësu, unë në për katune s'jam mësu me kap gure, me qitë bërllëg në kolicë. Allah hile, haru, pikë këm. Kap mbledh gurë që ti në kolicë aty. O, ku, ku, Hajde, hajde, punoni. o, Graj. shpina. Ha, ti kisha pas edhe një dy gra. E me të hi aborrit me pastru krejt. A ki cigare i ti fisniki? O, kam, kam. O të më pi cigare shumë. Që po që una po ta dhezin, jo. Më së vana shumë, ti e din. Kur të më bjen hoj, kam qef sekundat e parë më ma dhezë. Graj ti luj durt, luj durt, hajde. Se qështu do të mja bo femna. Kështu e ku. Kape. A Hajde, muj me kapi. dhezë edhe unë, jo. Jo, ma vanë edhe, kape paloj, kejt. As një guri s'do me po na bërë heq, kejt mi palu. Mi hjek e mi gjuhë. Shka bërë fish fillatni, fish, fish, fish. Kapi, Ja, kur gjo, kur gjo. kapi shpejt. Shtriga plak. Ti ki foje. Ti e ke qua atje te, te shitoria, se ke se ka ditë ku është shitoria. O e kum qu, ku mos me qu. Me pi një sëq me la kitë shpirt pak se. Nosh që kom hongër daja. Po, po, veç që që na bo? Nosh, se të thash. Shtrëngo shpirën se kena me hongër si me di që të na pritesh. Ja, ja, apet dilni, apet. Aj, se kum, aj, se kum di që kjo është, që është. Shka pa për shpirat, për, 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 Ja, për, kur për. gjo, kur gjo. Hajde, graj, puno, shpejt, kejt me eldira bore, shpejt. Kap një lati, hec, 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 shpejt. A të pushojna veç pak? Hec, çfarë të pushuni? Qështu do të mja bo grave. Krejt mollën e dyjons, berja grus të shpia 5 mijet. Jo, jaroni jam. Kalu. Që një herë gjithmonë i kam pas punë njerëz ma mirë që i kanë rreh gratë. Baba jem, baba jem teneqe që të ka borit rreth e rreth. Mi teneqe që të ke druna. Qyre çfarë kodra të mdhaja. Të vetvetiu në 10 ditës len dilli. Edhe teneqet e babës zidi 2 metra. Unë e pe la, vallahi, se më prishin durt. Se kesh të fol. Mos ma prej. Zidi 2 metra, garë, se jo zid. Plus teneqe mi, mi gardh, 11 ditës lejke dilli n'oborr tem. Grues qështu do të m'ja bon. Desh me pas grue, me çu jetë me ton. Jo, jo, shko bleja telefonin. 20 mars që në ditë t'i shkrujnë në Instagram. Qyre çfarë jetë të mirë kam pa telefon, rahat, edhe cigaren ta dhezë. Jo, jaran jam, ples janë ko budall. Grun edhe rrymën sa ma shumë me shtërngu, ma mirë i ki punët. Shka po, po shpërit një pa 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 pa. Vëllai po të kallzoj e burr. Sa po më rrehi, aq ma shumë po më duket që po du. Po a? Po. E, da jo, kjo dal pi xhenetit. Ku, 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 ku. Një ditë mos më më rreh, më duket që s'di çka u bo. Që ata i kom nejt, tu më rreh tu e dash, tu më rreh tu e dash që. Jo për ditë po shkujna shiture. Jo po, naq me dash ma shumë, me të rreh. Jo, ma shumë pe du e kur po më rreh, se kur më lëmoj, kem thejke ja hajde shkujna, kur i thejsha hajde po shkujna që të po me një herë. Tash ti veç stup, s'po hon vëlloj ma shumë pe du. Vëlloj se di, që atë ku që isha të kalu me këta. Krejt qefit mi ka bo, deri edhe në Istanbul më ka qu n'deti. Krejt qefit, e ty beja se kum desh sa po du që tash te, zërë që po hasë sot për dit. E, të thejsha une. E, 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 da jo, kjo është dalë pi xhenetit. O, vallah, e gruet sa ma fort me rreh, ma fort don. Ato, po, ata ma që, që pi elmujnë, i blejnë telefon, i blejnë, i bojnë surpriza, sene, në fund, shka u bo, mas një muj u do. Se ko gale, pse i ka kushtu dasme 20.000 euro. Jo, era, pa dasëm hiç që dy gra punojnë, ngojnë, për marak, qëra kom bo një zotit, tash ma kam bo darkën, shkoj aty edhe kom mi lajnë, edhe cigaren ma dhezë, që kjo është jetë. Nuk është jetë aja qysh po jetojnë ata nëpër Zvicra, Gjermania. Marrë të merr gruja fëmin, pe qet burrin, raus për jashtë, ta prish me jetë me shka ka. Jo jaran jam, ples janë ko budall që edhe gjithmonë ata të parët kanë jetu ma të mirë edhe ma të lumtur se na.